shkruajtën në Britaninë e Madhe dhe themeluar i udhëheqës i botror humanitar në Britaninë e Madhe dhe të shohim që thejmë që ky seksioni i shtyrës humanitar për botë që bashkohet me Federatë Botërore të Paqes dhe si organizat paqe lidhe me tregtinë. Dhe atë pyetje që shëroi të ngrej është që pa ekonomi dhe për zhvillim ekonomik s'mund të kemi paqe dhe prandaj përfitoj nga ky rast që t'ju falenderoj Federata Botërore të Paqes për organizuar këtë seksion për promovimin e tregtisë dhe të bëjnë njerëzit të kuptojnë se çfarë strategjitë e tregtisë dhe investimit të bëjnë në mënyrë që të ketë sektor ballkan që gjithë Ballkani të jetë ndikojnë për sa përket paqes. Në qershor 2019 kam organizuar një konferencë të veçantë në Londër kur morën pjesë 26 vende në partneritet me organizatat botërore të Federatë Botërore të Paqes dhe udhëheqës investitorë të ndryshëm nga Dohës, nga shoqatat bankare dhe gjithashtu përcaktuar termin dhe objektivi kryesor i samitit ishte tregtia për paqen. Pra tregtia për paqen. Ju do të kuptoni që cil duhet tregtia për paqe. Pasi kur kemi tregtinë, do të kemi paqe. Dhe kjo është arsye pse do të termi për paqe. Tregtia për paqe është promovimi, integrimi i ekonomive globale dhe bizneseve si një rrugë drejt paqes. Dhe kjo është arsyeja pse ne i quajmë pikërisht tregtia për paqes. Dhe veçanërisht një falënderim veçantë për Federatën Botërore të Paqes Universale që më i dha mundësinë për të drejtuar këtë seminar dhe për të filluar dëshiroj të them diçka fjalë për seksionin për Ballkanin, rajoni ballkanik që ka bërë një ecuri të madhe për të kaluar drejt nga lufta drejt paqes. Nga ky shkatrim drejt zhvillimit bashkëpunues të pjetë implementimit reforma ekonomike si një rrugë drejt paqes dhe integrimit. Zonja dhe zotëri, bashkëpunimi rajonal në tregti dhe investime, që është fokus i këtij seksioni, tani është një realitet i prekshëm. Dhe në këtë kuptim përçon një mesazh të plot të përbotën, një mesazh që ky rajon ka arritur nivele të reja pjekurie dhe qëndrueshmërie. Gjithashtu dëshiroj të thoja, ky bashkëpunim si i forcuar se është pikërisht ky summit organizuar sot është pikërisht nga arritjet më të mëdha, pasi promovon idetë e tregtisë për paqen dhe veçanërisht e rëndësishëm të pasur parasysh memorien e të shkuarës. Dhe ky lloj bashkëpunim është një dëshmi e drejtave të këtyre shumë drejtues së Ballkanit në këtu që ju vërtet ju falenderoj për pranimin që marrë pjesë në këtë sesion dhe e bërë kjo nga Federata Botërore për Paqen Universale për të summit të mrekullueshëm. Gjithë kjo mund të jetë një kontribut shumë i mirë për sa përket zhvillimit të fushave ekonomike të cilët do prezantohen nga udhëheqësit botëror. Zonja e zotëri, potenciali i madh i rajonit për zhvillim është aty. Pra rajoni ka potencial të madh. Pozita e saj gjeografike nuk shikoj një vend në botë që të ketë kaq shumë kulturë evropiane brenda evropianit. Pra ju keni përfitimet e pozicionit gjeografike, keni një klimë të qëndrueshme makroekonomike, një sistem me regjimtazhe shumë të favorshme, gjithashtu një forcë pune konkurruese. Nuk besoj vendet e tjera i përkan të gjitha këto. Banorët të këtij rajoni janë të arsemuar me aftësi, niveli aftësive është i krahasueshëm me të nga vendet tjera të zhvilluar dhe shumë prej tyre janë të sipërmasë talentuar, pasi kur kanë vajtur në tregtie, mund të shikoja se sa shitës të mirë ishin.
për një treg për 20 milion banorësh, që është arritje e madhe në këtë kontekst. Fakti që rritja në rajon ka filluar të arrihet, ekonomistët presin që rritja të zhvillohet në vendet Ballkanit, në rreth Ballkanit dhe në të ardhmen e afërt. Por investime dhe startupe nuk janë të mjaftueshme. Mjafton të hapni një biznes, të sillni një investim, të ndihmoj që të zhvilloni rajone, nuk besoj. Që rajone të zhvillohet, që rajone të ketë një ekonomi të qëndrueshme, do kenë që ekonomi të qëndrueshme që nuk janë kundër njëri tjetrit. Kështu që objektivi përfundimtar do të kemi rritje të qëndrueshme që të jetë përkritje për mundësinë e zhvillimit ekonomik të rajonit. Do të sigurohemi që ekonomia të jetë më gjithëpërfshirëse, kur flas themi gjithëpërfshirëse, nuk përjashtojmë disa persona të cilat vijnë nga sektor të ndryshëm të ekonomisë, do të jetë një rritje gjithëpërfshirëse dhe të gjithë palët dhe të gjithë grupet e shoqërisë do përfitojnë, askush në këto grupe të ndryshme do të përjashtuar. Promovimi i sektorit privat është thelbësore për rritje ekonomike. Kjo është pikërisht që përfshirjet ekonomike të reja do përfshihen tek gjithëpërfshirja dhe për kryen e reforma strukturore dhe të cilat pikërisht atje ku Ballkani do të fokusohet është reforma strukturore, ku secili vend bashkëpunon me vendet e tjera që të kenë një pasë që të ndryshme dhe zhvillim për rajonet ballkanik. Mund shikoj serb, kosovar, që vinë së bashku dajnë ekonomi një tjetër, drejtim një tjetër, kjo ka të bëjë pikërisht me zhvillim ekonomik. Dhe kur flitet për supermarkete dhe për akses të shërbime financiare, kjo krijon mundësi të reja ekonomike për të gjithë. Duke lënë një vëmendje veçantë investitorëve global, kemi shumë investitorë global, ju dhe detyra juaj është pikërisht që t'ju thoni atyre që të fokusohemi tek gratë dhe tek të rinjt dhe hyrjen në supermarkete të rinj, ato kërkojnë një mënyrë të reja, të si tregoni atyre që ka ekzistojnë mundësi për të hyrje në biznes, ju i tregoni atyre se si të hyrë në biznes, ju jeni udhëheqësit. Diçka ka shumë rëndësi për Ballkanin. Zotëri të ri, Samiti sotëm është në mundësinë shkëlqyeshme për ta treguar fuqinë e bizneseve dhe investitorëve që na çojnë drejt prosperitetit të përbashkët që është i nevojshëm për një paqe që të zgjasë në kohë. Prandaj themi që kyçi për investim për dhe rritje në Ballkan varet mbi integrimi rajonal. Fjala magjike është integrimi rajonal, që është promovimin i det që sugjerim që është tregtia për paqen, që do të çon në zhvillim të përbashkët dhe rritjen e ekonomisë botërore. Shumë faleminderit. So now Tani si moderator, tani ka lëzë një rol tjetër, nuk jam më folës, jam moderator. Për të filluar kemi zotëri këtu pramet, ka marrë shumë diploma, shumë arritje në fushën e financave. Kam derën të prezantoj zotën Erben Malaj, ish ministri i financave, profesor doktor, i diplomuar për financa në Shqipëri, ka qenë ministri i financave nga viti 2002 deri 2003, ministri i ekonomisë nga 2004 deri 2005, dhe ka marrë pjesë tek shkolla Harvard Kennedy si një student, dhe fokusimi ka qenë tek integrimi të Ballkanit perëndimor, dhe prandaj këtë ka bërë këtë në vitin 2003 dhe para 15 vitesh. Profesor Malaj aktualisht po shërben si president i Institutit për Politika Publike dhe Qeverisë të Mirë, dhe që nga 2016 ka qenë antar i Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Ai gjithashtu po jep mësim në disa universitete publike dhe private dhe është i nderë për të ftuar. Fjali takon juve. I would prefer to speak in Albanian language to be more clear to my messages.
dashur Abdyl, Tashim, dear ekonomikësit të zhvillimit, si profesor ekonomik i zhvillimit u ndihem pak keq, pasi bazuar në objektivat e zhvillimit qëndrueshëm 2030, ne duhet të respektojmë objektivin 5, e cila vendos në qendër të zhvillimit barazinë gjinore dhe suportin për gratë. Unë ndihem pak keq pasi në panel janë dy zonja shumë të nderuara, por e pata të vështirë të negocioja me ju, pasi si thuhet shpesh, është më lehtë të negociosh me talibanët se sa me diplomatët. Dhe ju nuk më toleruat në radhën e këtij diskutimi. Të dashur pjesëmarrës, të nderuar miq dhe kolegë, nga zemra dëshiroj të falenderoj organizatorët dhe pjesëmarrësit në këtë konferencë të jashtëzakonshme për dy arsye kryesore. E para, për përzgjedhjen e kujdesshme të fokusit të kësaj konferencës, pikërisht të promovimit të paqes dhe prosperitetit në një nga rajonet më të trazuara të Europës. Së dyti dhe më e rëndësishmja, falenderimi vjen për faktin se ju përzgjedhët Shqipërinë atë deun e Nën Terezës, pikërisht për të përcjellë këto mesazhe për politikë bërësit, për shoqërinë civile dhe për komunitetin e biznesit. Nën Tereza gjithmonë na inspiron dhe ne duhet ta kemi për herë parasysh thënien e saj, se ne nuk mund të bëjmë të gjithë gjërat të mëdha, por ne mund të bëjmë përdit gjëra të vogla me dashuri të madhe. Sfida e Europës juglindore është konsolidimi i paqes dhe rritja e mirëqenies të popujve tanë. Europa e Bashkuar lindi mbi gërmadhat e dy luftrave botërore dhe u ndërtua mbi vizionin se vetëm ndërmjet bashkëpunimit në të gjitha format e saj ne mund të eliminojmë konfliktet dhe luftrat. Bashkimi Evropian, pavarësisht luhatjeve të tij, është sot një shembull inspirues i testuar për 74 vite. Lidhur me të ardhmen e vendeve tona, Einstein na paralajmëronte se ne nuk mund të zgjidhim problemet tona me të njëjtin mentalitet që ne i krijuam ato. Kjo është shumë e vlefshme për leadershipin në Europë, kjo është shumë e vlefshme për të gjithë ne, sidomos në Europën juglindore dhe në Ballkanin perëndimor. Modeli i Bashkimit Evropian vlen për shumë vende ish komuniste dhe në mënyrë të veçantë për vendet e Ballkanit, pasi rajoni jon, edhe sipas Churchillit, që theksoi në vitin 1941, është rajoni që prodhon më shumë histori se sa konsumon. Pikërisht, teprisat e historive që ne krijojmë janë në rrënjët e konflikteve, qoftë ato etnike, qoftë fetare, me të cilat ka bashkëtuar Ballkani perëndimor deri vonë, deri në vitet 2000. Pas kësaj këshille, ne prapë duhet të gjejmë inspirimin tonë. Fokusi i fjalimit tim nuk janë shifrat. Shifrat janë lehtësisht të gjetshme dhe të përpundueshme. Por shifrat në këtë tryezë të nderuar që Landa, e cila i ndjek nga afër dhe për herë i shpërndan me gjithë ne. Unë besoj se gjëja kryesore është të arrijmë të inspirojmë njerëzit e popujt e vendit tonë, leadershipin e vendit tonë, bizneset, shoqërinë civile, përse është jetike që ne të bashkëpunojmë me njëri tjetrin. Dhe pikërisht këtu vlen këshilla e Nën Terezës, që në vend të mallkojmë errësirën, secili prej nesh duhet të ndesë një qiri. Po, secili prej nesh duhet të ndesë qirin që ndriçojnë perspektivën e paqes dhe perspektivën e prosperitetit. E kaluara duhet na shërbejë si një udhtim, si një mësim për të ardhmen, por e tashmja dhe ardhmja na inspirojnë të mos pengohemi nga e shkuara dhe të përkushtohemi për një të ardhme më të mirë të popujve, vendeve dhe rajonit tonë. Realiteti aktual i vendeve të Evropës juglindore dëshmon se paqja është arritur, por ajo mbetet e pakonsoliduar, ajo mbetet e kërcënuar nga nacionalizmi, nga radikalizmi, por gjithashtu edhe nga përplasjet gjeopolitike që konstatohen së fundi në rajonin tonë. Her pas here në horizontin e plot, e paqartë të vendet e Evropës juglindore, shfaqen dhe rishfaqen hijet e errta të konflikte etnike fetare të ushqyera nga nacionalistë, populistë dhe radikale. Historia na mëson se pa paqe nuk ka prosperitet, por sidomos pa prosperitet nuk ka paqe të qëndrueshme. Në këtë fazë ndodhet rajoni ynë. Pikërisht këtu del në pa dhe misioni dhe roli i biznesit. Sfidat për rritjen e të ardhurave reale të disponueshme, sfidat e punësimit,
ulja e varfërisë dhe pabarazisë janë të pamundura pa një rritje të bashkëpunimit dhe integrimit në çdo nivel, duke filluar nga ai bilateral dhe rajonal. Asnjë vend i zhvilluar dhe asnjë vend në zhvillim nuk mund të përballojë sfidat e vështira sociale dhe që janë në rritje me politikat rishpërndarëse buxhetore. Por, nëpërmjet reduktimit dhe eliminimit të barierave për bizneset vendaze të huaja, nëpërmjet ndryshimit të mentalitetit, nëpërmjet ngushtësimit të hapësira influencuese të nacionalistëve dhe protekcionistëve, duhet të arrijmë të zgjojmë dhe të garantojmë barazinë e mundësive për të përballuar më mirë sfidat tona. Pra fokusi i angazhimeve tona, fokusi i politikave tona nuk duhet jenë politika rishpërndarëse, por politikat që rrisin barazinë e mundësive. Këto barazi duhet jenë për çdo individ, për çdo familje, për çdo vend dhe në çdo rajon. Pengesat, vonesat dhe arritjet e paplota duhet i shohim si mundësi për të ardhmen, si mundësi për të fituar fito, ndërsa ato që s'kemi arritur dot duhet i shohim vetëm si stacione të përkohshme të dështimeve tona. Rruga përballë papunësisë, e cila në krizën globale arriti deri në 50% për të rinj, përballë varfërisë dhe përballë thellimit të pabarazisë, është një rrugë e vështirë, e cila mund fitohet vetëm në qoftë se politikë bërësit dhe gjithë faktorët social do të ndërgjegjësohen sepse për pasojat e tyre. Vetëm pak kohë, një sondazh i bërë me popujt e Evropës, a ishin gati të suportonin një lider jo demokratik, autokratik, por që ndryshonte jetën e tyre, por që nuk kujdesi për demokracinë, a do ta votojnë ata? Çuditërisht ishin në prag të lëvizjeve të jelek verdhe, mbështetja në Francë për këtë lloj zgjidhje pas problemeve të tyre sociale ishte 80% e të vështuesme. Kështu që në këtë fazë barierat do të jenë të mëdha, por jo të pakapërthyeshme. Reduktimi i çdo bariere duke filluar nga barierat e mentaliteteve jo bashkëpunuese. Eliminimi i çdo lufte tregtare, dhe ne kemi plot element të luftës tregtare në vendet Ballkanit Perëndimor, të cilat pengojnë për një thellim dhe zgjerim të integrimit tonë. Respektimi reciprok i rregullat të tregtisë së lirë nga të gjithë komitetet e biznesit, thjeshtëzimi dhe rritja e kontakteve të drejtë për drejta, synimi i suksesit nga bashkëpunimi bilateral dhe multilateral midis komitetit të biznesit të vendeve të rajonit tonë, janë kolona të rëndësishme të rritjes së ndikimit të tyre për një të ardhme më të mirë në paqe dhe prosperitet për çdo vend dhe për rajonin në tërësi. Bashkëpunimi drejt për drejt midis bizneseve të vendeve të South East Europe nuk është thjesht një përfitim ekonomik, por nëpërmjet sukseseve të prekshme mund të rrëzojmë barierat penguese. Pikërisht, një nga baballarët themelues të Bashkimit Evropian, Robert Schuman, thotë se Europa e Bashkuar nuk do të ndërtohet menjëherë, nuk do të ndërtohet sipas një plani të caktuar, por do të ndërtohet në bazë të arritjeve të qëndrueshme, të suksesshme, të cilat krijojnë solidaritetin për projekt. Kjo është ajo që na mungon në rajonin tonë deri tani. Nuk kemi arritje të qëndrueshme që të inspirojnë një bashkëpunim më të plotë dhe më të thellë. Për politikë bërësit, duke patur parasysh dhe mikun tim Gaço Apostoli, por edhe për biznesmenët në këtë sallë, është e vlefshme të mbajmë mend atë që mira vjet më parë Konfuci konkludonte. Në vendet që mirë qeverisen, varfëria është diçka që turpuron. Në vendet që keq qeverisen, pasuria është diçka që të turpuron. Pikërisht, ajo që mund të jetë një prioritet i arshëm në bashkëpunimin ton duhet të jetë vendosja në qendër të politikë bërjes, por dhe të biznesit e përgjegjësive sociale. Qëllimi i përgjithshëm dhe qëllimi parsor në të gjithë këtë politikë dhe në të gjithë të bashkëpunim do të jetë reduktimi i varfërisë, reduktimi i pabarazisë, krijimi i një prosperiteti të qëndrueshëm si garancia më e mirë e paqes që popujt tonë meritojnë. Faleminderit. Çfarë fjalë përmendet bukur, fut madën të përmendë. Atëherë, këto fjalë të bukura janë
më së të vlefshme në rajonin ballkanik sot. Dhe vërtet më pëlqeu fjalë që përmendi, fjalë që përmendoi është e lehtë të negociohet me talibanët, kuptohet se sa me diplomatët. Fatkeqësisht, po të kërkoj juve diçka. Në qoftë se vërtet të vërtetë vërtet është por Talibani janë ishë tregtar, prandaj shumë e lehtë të tregtosh me ata, jesh përveç me tregtar me ata. Ndonjëherë ne do të negociojmë. Ata e mbuloi një përgjigje shumë të përgjithshme rizike për popullsinë, radikalizimi dhe insistoi tek elementi kryesor që është pikërisht transformimi rajonal që është mundësi të barabarta. Dhe gjithashtu përmendi tregtim për luftrat. Ju thatë tregtim për luftrat. Në qoftë se të lufta tregtare mund të ketë luftë për paqe. Atë të nej vjen nga zonja Hazarabajë, Hajbetoviçin, e cila vjen nga atar parlamentit të Bosnjës së Hercegovinës, ka marrëvesh doktoratës në ekonomik të kombëtare. Ai ka punuar tek Universiteti i Sarajevës, shkolla e ekonomisë dhe biznesit. Aktualisht është profesor të departamentit të ekonomike dhe politikave ekonomike dhe jep mësime në fushën e makroekonomisë, ekonomisë evropiane, ekonomi dhe diplomacia, tregtimin e huaj, ish ministre e ekonomisë dhe tregtisë me jashtë departamentit ekonomike, ka qenë disa anëtar e parlamentit të Bosnjës në Uzinja dhe Bosnjë Hercegovinë dhe në Këshillin e Evropës, gjithashtu ka punuar tek si guvernor tek Banka Botërore dhe FMN-ja, është anëtare e Komitetit për Shkencën Ekonomike, rrjeti akademik i Organizimit Botëror të Drejtësisë dhe rrjeti për Zhvillim Global, zonja Azra Hajbetović, fjala dhe konjuve. Atë faleminderit shumë, është më lejo të shpreh kënaqësinë time për marrë pjesë në këtë konferencë, veçanërisht në kuadër të çështjeve kryesore që ka të bëjnë me paqen dhe zhvillimin në Europën Lindore, përse pasi u vi nga Bosnia dhe Hercegovina, ku paqja dhe zhvillimi paraqesin vlerat kryesore të diskutimit, shqetësime kyçe, veçanërisht në dekadat e fundit. Gjithashtu do të përmend pas shkatërimit të Jugosllavisë dhe luftës në Bosnjë dhe Hercegovinë, ne kemi pasur kishin 25% më pak fuqi ekonomike, 76% u shkatërru produktsia industriale, 25% shtëpit, strehimi, 50% e spitaleve u shkatërruan infrastrukturë, shkenca, arsimi dhe institucionet ndryshme. Në fund të 90-s, gjeografi ekonomike dhe politike vendet në rajonin tonë u përballën me imperative kryesore, rindërtimin e ekonomive, proceset tranzicionit dhe integrimit të Bashkimit Evropian. Në kësë kohë, ne filluam me liberalizimin e tregtisë, do filluar me Klimën e Brukselit dhe lehtësimin e tregtisë, si pjesë e pasabilitetit dhe të falë kësaj, në 2006 ne firmosëm marrëveshje për tregtinë e tregtisë së ligjit që quhet CEFTA. Arsyeja kryesore e kësaj marrëveshje që përfiton priçin përfitim ekonomik gjithë ekonomikët, liberalizimi i tregtisë dhe përmirësimi i mundësive të zhvillimit në rajon, solli një rregullim të përbashkët të vetëm, duke për rritjen e konkurrueshmërisë, ndryshimin e ekonomisë të shkallës, ndryshimin e imazhit, dhe ajo që ka shumë rëndësishme tani, ka të bëjë gjithashtu promovimin e investimeve, përgatitjen tek për integrimin dhe përfshirja tek
aki komuniter dhe çështjet e elementeve të tregtisë të rëndësishme në fushën e energjisë, transportit dhe çështjet mjedisore. Për vetë Ballkanin Perëndimor, marrëveshjet e tregtisë së lirë, mbase një pjesë e madhe e këtyre arritjeve dhe për sa përket për aksesit ose adherimin në BE, tregtia e lirë mund të çojë në zhvillimin ekonomik dhe të përmirësojë bashkëpunimin ekonomik. Ish komisioneri për integrimin e BE-s për të CEFTA thotë që zgjerimi i CEFTA-s në 2006 do të ofrojë përfitime të vërteta ekonomike të gjithë palëve, por gjithashtu të çojë një sinjal të rëndësishëm politik. Marrëveshjet e ngushtë ekonomike në Europën Juglindore janë një themel për zhvillimin e prosperitetit të vit. Është firmosja e marrëveshjes së fundit të CEFTA-s, vitet e fundit që pasur arritje për sa përket arritjes së objektiveve të përpashta dhe ka kemi një kuadër për integrim të eshëm, për liberalizim të plot të tregtimit të mirave dhe shërbimeve, hapja e prokurimeve publike, tregjeve dhe implementimi ka krijuar themele të qëndrueshme për objektiva më ambicioz për të bërë rajonin më kurus dhe më proaktiv në aspektin botror. Në këtë kuptim, CEFTA ofron mundësinë e bashkëpunimit për integrimin e lëvizshmërisë dhe tregtisë. Kusha partner kryesor të tregtisë janë Bashkimi Evropian, gjithashtu vendet e Ballkanit Perëndimor. Të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor aktualisht janë nën mundësinë e tyre sa përket densitetit të eksportit dhe importit me BE. Aktualisht mundësitë aktuale për vendet e Ballkanit Perëndimor për eksportin raporti është të sërata për 26% të gjithë vendet bashkët e Ballkanit Perëndimor ende nuk kanë zgjeruar mundësinë për të kapur mundësitë të potenciale nga zonat e tregtisë evropiane. Të shkëlqyro lidhet edhe me raportin me eksportet e mundshme. Të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor kanë bërë progres drejt nivelit të tyre potencial të eksportit në vlerë të raporti i eksportet aktuale me reale kanë ndryshuar nga cili vend në vend tjetër nga 61 deri 65% tek zona e BE-s. Ky llogarit e përcaktuar të janë në nivelit të mundësisë për eksport në zonën e bashkimit evropian. Nëse analizojmë mundësitë e tregtisë ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor, ne mund të shikojmë që të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor tregojnë një nivel importi dhe eksporti shumë më të ulët se potenciali i tyre. Kjo do thotë që vendet e Ballkanit Perëndimor ende nuk kanë shfrytëzuar mundësitë për të arritur nivelet e tyre të importit dhe eksportit. Së dyti, rezultati i mundësive të eksportit ne mundësi që vendet e Ballkanit Perëndimor të kenë bërë progres për sa përket mundësive të tyre të eksportit, po ndër ka filluar të bjerë që nga 2014 që llogaritjet sugjerojnë që të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor janë ende në nivelit të tyre të eksporteve në rajon dhe sipas rezultateve pjesëmarrja në CEFTA ka arritur shkëmbime tregtare ndërmjet vendeve të CEFTA-s me rreth 40%, që lidhet me teoritë ekonomike që marrëveshjet tregtare rrisi volumën e tregtisë me disa vendeve mund të thotë që antarësimi në CEFTA ka arritur dhe importet në vendet atare dhe njëjta situatë është në anën e eksportit, CEFTA ka pasur një efekt pozitiv në eksportet e vendet të Ballkanit Perëndimor, por ende produktet e tyre e pazhvilluar që kompanitë duhet të ofrojnë, sikurse dhe institucionet e tjera që nuk krijojnë mundësitë për bizneset lokale për të përfituar nga tregtia e lirë. Për shembull, bizneset shkalojnë shumë kohë për të marrë me rregullimet qeveritare. Njëta gjë ndodhet me Serbinë, Kosovën dhe Bosnjë Hercegovinë dhe gjithashtu ndodhet dhe shumë kohë kërkohet që të fillojë një biznes i ri, situata më e keqe është në Maltezi dhe në Bosnjë.
prioritetet kryesore për politikë bërëse në rajon përfshin tërheqjen e investimeve të larta të huaja, të cilat ndihmojnë të rrisin nivelin e zhvillimit ekonomik të eksportave dhe punësimit, dëshiroj të përmend që arritja rolin e investimeve të huaja dhe të drejta dhe eksportave ndërmjet objektive kryesor të strategjisë të Europës qendrore dhe lindore 2020, raporti parë investimit për CEFTA-n, përcakton progresin arritur në rajon, për tërheqjen e investimeve të huaja të drejta FDI të rast, të rëndësinë e ndjekjes e këtyre politika të qëndrueshme ekonomike dhe për të përçuar stabilitetin makroekonomik dhe krijimin e një mjedisi të favorshëm për investimet. Rajoni ka marrë 0.3% të investimeve të huaja të drejta globale dhe ka mbledhur 0.2% të stoqeve të drejta botërore të investimeve të huaja dhe ka pas lohatje shumë të vogla të këto aksione falë faktit që kjo zonë e botës është shumë e vogël, ka 20 milion banor. Dhe në që se përdoret të pasi mësinë e ekonomisë, mund të vjetë re që rajoni CEFTA-s ka marrë më shumë FDI se sa mund të pritej, me investimet të huaja të drejta që është 60% e PPP-s, FDI-s kanë një ndikim të madh se sa investitare plotore që është 35%. Fluksi i investimeve të huaja të drejta ka filluar pasur një rritje më të ruar që 2010 me sa përket karakteristikave të investimeve të huaja, vendet e CEFTA janë lojtar të vegjël në kuadër të flukseve botërore, ose cilë për të ka element të veçantë që i bën vendet të veçanta për sa përket investimeve të huaj, ato ofrojnë pozicione incentive të ndryshme të bën më të rrezikshme sa vendet e tjera. Dhe investimet e huaj variojnë në vende të ndryshme të Ballkanit pas karakteristikave të tyre. Hollanda dhe Austria janë burimet kryesore të fluksit të investimeve të huaj për drejtë në vendet e Evropës e Ballkanit Perëndimor. Dhe brenda BE-s, vetëm Hollanda dhe Çipra ka rritur investimin që nga 2010. Trendi drejt investimeve të huaj ka elemente të veçantë lidhur me partnerët investues dhe marrëdhëniet e tyre me vendet e ndryshme të CEFTA-s. Atëherë investitorët turq dhe rus, 2 minuta, janë bazuar kryesisht tek preferencat kulturore dhe politike. Investitorët grek dhe atyre ka përfituar në dy palët. Ato kanë njohje të mirë të vendeve të njohje të mirë të ekonomisë të vendeve të CEFTA-s, por dhe ato politike. Italianët janë fokusuar dhe austriatë tek kryesisht tek prodhimi, ndërsa austriatë tek energjia. Dhe për të rësishë sektori që ka nevojë kemi nevojë të ndryshim të sektorit të investitorëve të huaj. Dhe kjo mund të arrihet duke tërhequr investimet të reja. Struktura aktuale mund të ndryshojë ndërmjet investimeve që përfshin një nivel më të lartë teknologjie dhe gjenerojnë më shumë eksportet të përfshira të vlerat ekonomike botërore. Dëshiroj që këto fakte tregoj që vendet e Ballkanit Perëndimor dhe fokusi parë që pas dhe do flasim për rrisje kryesore që kemi për sa përket qëllimit të investimeve ka bëjë me migracionin dhe shpopullimin të vendeve. Në Bosnjë më shumë se gjysma e popullatës jeton jashtë Bosnjës-Hercegovinës dhe sot të implikimit gjeopolitike të BE-s, procesit të zgjerimit të BE-s, duke përfshirë në procesin e integrimit të BE-s në vëllëdhjen e Ballkanit Perëndimor, veçanërisht në vendimin e fundit për ndaluar hapjen e negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, dhe së treti ndryshime klimatike dhe efektet të tyre që për sa
për zhvillimin e vendeve Ballkanit Perëndimor, sikurse është bujësia, energjia përpunuse ushqimore e të tjera. Roli tyre është që të sjellin të bëjë të dy të botës, çfarë flasin në nivele makroekonomike dhe i kalova asaj dhe ajo ju tha të gjithë ju pra kur thasha të ky roli profesorit pra do me që të merr një informacion atë ta shpërndaj me të gjithë, megjithëse ne nuk dash informacion thjesht për sa përket kohës. Ajo foli për shumë elemente për dëmet, integrimin e BE. Ai gjithashtu fole për sa përket marrëveshjeve ndërkombëtare të tregtisë, shumë paqe të tregtisë, dhe ajo që përqen ndryshimi klimatik dhe pasi klimatike janë çështje vërtet shumë interesante dhe për sa përket ajo foli për sa përket Peter Matterson se si ekonomia tregtia mund të ndihmojnë në rritjen e ekonomisë dhe foli për liberalizimin e të marrëveshjeve të tregtisë së Ballkanit Perëndimor. Edhe gjithashtu tha që Ballkani Perëndimor aktualisht janë duke tregtuar në nivelet e tyre standardet të mundësive të tyre të eksportit. Kam një pyetje, nëse besoni që marrëveshjet e tregtisë ose tregtimi po ndikon në tregtin, përse vendet e Ballkanit Perëndimor të mos fokusohen te vendet e Eurazisë dhe në këtë rast base vetë se salla më të bëjë të pyetje. Pasi Ballkani ka vetëm 20 milion banor, që mund të fokusohet gjithashtu të vendet e tjera, të cilat mund të jenë një numerator më rëndësishëm, një folës i radhës. Është zonja Lenda Tapiste, është eksperte për reformat publike, ka 20 vite eksperiencë në fushën e zhvillimit ekonomik institucionale, ka punuar për 13 vite për qeverinë e Shqipërisë. Nga 2002-2006 ka qenë punësuar nga Banka Botërore si specialist e sektorit publik në Banka Botërore, që në 2006 ka punuar në gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor dhe Azisë Qendrore, vende për përgatitjen e asaj teknike të financuar nga Bashkimi Evropian. Nodi dhe Banka Botërore si ekspert i jashtëm i Sigma OECD-s, Jolanda ka asistuar vende të ndryshme si Shqipëria, Serbia, Malizi, Kosova, Gjergjia, Ukraina, Egjipti dhe me listat dhe jonë në procesin e përmirësimit të politikës qendrore dhe sistemit qendror. Aktualisht është drejtuese e projektit të financuar BE që të bashkit për Evropë që ndihmon bashkitë e Shqipërisë për të qeverisur më mirë procesin e integrimit në nivel lokal dhe jemi krenar që të jemi këtu dhe të dëgjojmë eksperiencën tuaj. Hello everybody. Atëherë të gjithë, jam shumë e lumtur që jam këtu me jush për të folur në summit shumë të rëndësishëm. Zakonisht jam mësuar të bëj prezanter për çështje qeverisjes, politika të ndryshme, po kur të flas për sa përket marrëdhënieve të paqes dhe biznesit për mua është një çështje shumë tërheqëse. Gjatë prezantimit tim do përpiqem të mos përsëris atë që profesor Aza përmendi, por ajo që dëshiroj të sjell para jush janë disa të dhëna nga ato që ka ndodhur në Europën juglindore. Aku ka punuar për Këshillin Bashkëtorë për të bërë strategjinë Ranak 2020, por kur fillova të përgatitja prezantimit tim do shikoja të shikoja kush është marrëdhënia ndërmjet paqes të biznesit. Ka disa konsiderata shumë interesante që nëse flasë në Shqipëri do flasë për çështje politike dhe për administratën, kur është filloi marrëdhënia dhe kush është kontributi i biznesit i sektorit biznesit, fjalë që vit është ekonomia, përfitimi ekonomik, puna, që në fakt është më shumë se kaq. Së pari është përfshirja sociale dhe kohezioni social. Pas konflikteve të parët që filluan të bashkëpunojnë janë tregtarët e biznesmenët, të cilët shkëmbejnë me njëri tjetrin.
të bësh tregtim një tjetër të thotë të krijosh besim, të krijosh atë kohezionin social dhe kjo është shumë e rëndësishme. Reformimi institucioneve që ka çuar drejt ndërmarrjen e reformave nga qeveria dhe dihet që të gjitha reformat nga lart poshtë nuk do kenë sukses nëse ato nuk janë të mbështetura nga komuniteti. Dhe nëse mbështeten nga komiteti sektor, komiteti biznesi, dhe komiteti biznesi gjithmonë nxiten nga kërkesa dhe ato shtyn qeverinë të marrë reforma të ndryshimi i iniciativave të qytetarëve. Të gjitha elementet që unë do përmend dhe përsërisht do vëjap shumë theks tek ndryshimi tek iniciativat ku nga qendër kanë qytetarëve. Kemi diçka probleme të krimit në Ballkanin Perëndimor, kemi çështë probleme të trafikit të jashtëshmit, të gjitha këto vijnë ekonomi të qëndrueshme kur kemi probleme, njerëzit përpiqen të kalojnë këto dhe kur mungon mundësia për të bërë për të bërë biznes, atë kemi shumë probleme dhe kemi rritë kriminaliteti. Ndërkohë që kur qytetet kanë punë dhe tyre, ato kanë mundësinë për të bashkëpunime tjetër dhe nuk do mendojnë për element të tjerë për të anashkaluar rregulla ose të referohen krimit thjesht për të mbijetuar, pasi të sartë bëhet thjesht për mbijetesë. Unë kam ndjekur shumë nga deklaratat e bëra së fundmi nga familja shqiptare, familje kosovare, të cilat shkonin në Siri dhe janë bashkangjitur ISIL dhe ato thjesht thanë që ne nuk kishim mundësi të bashkangjitem me tyre përpara ambase. Kjo është një çështje, kjo është diçka tjetër. Nëse ata kishin një punë për të bërë, ato do kishin anë ekonomike të shumicës së tyre çdo që larguar nga Shqipëria se Kosovës. Me të tjera, ose fuqizimi ekonomik u folët për çështjet gjinore. Ajo që vjen domethënë është fuqizimi, pasi biznesi mund të mobilizojë të ofrojë më shumë vende pune për gratë dhe fuqizim të tyre për të hequr prandaj roli i biznesit shumë i rëndësishëm dhe ndërtimi i aftësive për biznesin shumë rëndësishme për ekonominë të shumë rëndësishme. Në mënyrë që biznesi të zhvillohet, ato do të ketë aftësi në vende të tjera të bëhet transferim teknologjinë, në vende të tjera do të thotë që kemi transferim të aftësive. Pas 2010-s vendet Europës Perëndimore vendosën të strategjinë kryen e strategjive të veçantë, strategjinë e Europës Perëndimore, pse kjo strategji pasi ishte një përgjigje e strategjisë së Europës 2020, në mënyrë që mos lejonin rajonin të përjashtuar për të bashkuar së bashku, atëherë të gjitha vendet krijuan të strategjinë e zhvillimit të Europës Perëndimore dhe qendrore dhe kjo është miratuar në 2010 dhe është ka një 10 vjet që implementohet. Shtylla kryesore ishte rritje integruar, rritje gjithëpërfshirëse, qeverisja për rritje, qëndrueshmëri për rritje dhe rritje e zgjuar. Të gjithë punuar ato që kërkohen, që quhen ndryshe në planë të zhvillimit shumëvjeçar, që krijon ato që quhet rajon ekonomik, sikurse shpjeguan profesorët, ne jemi shumë të aftë të krijojmë të bëjmë vlerësimin bazë të dhënave, dhe të dhënë që janë këtu janë targete. Kush është target shënjestra, ku do të ishte rajoni në 2020-ën? Por ku jemi sot? Ka pasur raporte ndryshe, thjesht në përmend këtu vetëm 2 raporte të 2019-s, që është parametër Ballkanit dhe raporti vjetor. Të 2 raporte pranojnë arritjet e rajonit për implementimin e strategjisë, forcimin e ekonomisë, RPS, përfshirjen në ramën frontalisht të bashkëpunimit rënartë që janë deklaratë të mira që tregojnë progresi, por tuat të tërheqë vëmendjen tuaj tek 2 elemente të këtij raporti. Profesoresha përmendi shumë arritje në fluksit të FDI që janë investitorët të përdrejta, pa është vërtet. Të dhëna 2010-s, vitit krahasimor,
pra para numëratosh strategjia në 2018 janë datat e tjera, në 2020 janë targete. Po të shikojmë që ka një arritje të mirë për sa përket investimeve të huaja, kemi pasur 81% investime të huaja, pra arritja e investimeve të huaja të drejta krahasim me targetin e 2020-s. Për sa përket ndërmarrjeve të reja, ka shumë ndërmarrje të reja të cilat janë krijuar, dhe po të shikoni që ndërmarrjet në sa vite të fishohet, por ajo që më ekspert për mua si qytetar e Ballkanit Perëndimor, çështja që më shqetëson është 0% që këtu, pasi tregtia të rajonale, rritja e tregtisë rajonale si përqindje e PPP-s është 0. Pa kemi një situatë. Dhe këto janë të dhënat që sapo e mora raporti 2018 strategjisë e përgatitur nga Këshilli i Bashkimit Rajonal, që isha Ministri Ekonomia i vendit Ballkanit Perëndimor, gjë e parë që thoja është të kishte një takim dhe të diskutojnë pse ne si vendet të Ballkanit ne nuk na del në PPP kjo rritje, për të përshpëtuar kjo lloj rritje bashkëpunimi. Pse ne betemi edhe në 2010-ën. Kjo është një shqetësim, po është rritur. Përse jemi edhe të nivelit 0. Pra 0% një rritje. Dhe targeti që vendosur, megjithëse ne si ekspert punojmë bashkëpunojmë me qeverinë, ne përdojmë të dhënat e qeverisë gjithmonë, dhe si ekspert ne nuk po shpikim të dhënat, thjesht përdorim ato që ekzistojnë. Nëse ulën këtu të shikoni, tregtia ndërrajonal ishte 9.6% e 2010-s dhe 9.6% e BBP-s është në 2018, dhe që targeti ishte do të ishte 14.3% e PPP-s, dhe ka vetëm një vit e gjysmë që ka ngelur, do të jetë edhe një mrekulli, kështu që tregtia do lulësoj në Ballkanin Perëndimor për të mbuluar të dhëna. Përse ne di problemi ndërmjet Kosovës dhe Serbisë e Kosovës, kufizimet, pagesat doganore, dhe që dhe Ministri i Ekonomisë këtyre vendeve do të flisje dhe për të diskutuar pse është ky shqetësim, pse jemi në këtë situatë. Kush janë problemet, se si rajon që ka bashkëpunimin rajonal në vendet e Europës qendrore dhe lindore. Po shikoni të dhënat që përgjigjes këtu, që është një 5% e supermase jenë dakord për sa përket rëndësisë së bashkëpunimit rajonal. S'është thjesht bashkëpunim, po se si është niveli i bashkëpunimit. Po shikoni këtu që kemi mbështetje nga Komiteti Biznesit për sa përket bashkëpunimit, por rruga për ta bërë atë, modalitetet për ta bërë atë duhet të ndryshojnë. Një çështje tjetër, nëse shikojmë ato nga pikpamja e qeverisë, tani më prezantoj si ekspert e qeverisjes, dhe pa të shikojmë kush është dialogu me Komitetin e Biznesit dhe ende referohemi parametrat e Ballkanit, dhe shikojmë që ekziston një problem me dialogun ndërmjet qeverisë dhe biznesit. Një anketim i fundit që është bërë në vendet e Europës Lindore tregon kemi rreth 60% nuk e kushton vëmendje biznesit, dhe kjo të shohim që është perceptime për realiteti, po kjo do të diskutohet, po kjo është diçka që do të jetë një shqetësim për qeverinë e vendeve të Europës Lindore. Do kam asistuar shumë vende në përgatitjen e strategjive të ndryshme. Para 2 vite në televizionin shqiptar ishte një grup biznesmenësh që po flisim me tjetër, njëri tha që po qeverisja e Shqipërisë ka bërë 3 strategji, po qeverisja i ka bërë strategji, po asnjë nuk do të jetë me të strategji, pasi ato strategji janë bërë thjesht sepse donatorët do një strategji të financoheshe, dhe që ka dy probleme kryesore. Si Komiteti Biznesit nuk ka besim të politike bëra nga qeveria, dhe së dyti, në realitet do që qeverit nuk i kështën vëmendje të këshillohen me biznes duke vendosur rregulla pa konsultuar ato.
vetëm për të përfunduar, ka shumë mënyra se si mund të bëhet bën reforma, të rritja transparencës, për vetëm për elementet përfore, për përmirësimi i politikbërjes. Nuk dëshiroj të flas të shpërgjithet për to, po dëshiroj të flas për sa përket luftimit të informalitetit dhe monopolet. Ne flasim shumë për diskutim për luftën ndaj informalitetit, është më shumë të flasësh për luftën të luftojë dhe monopolet, pasi të dyja sjellin në deformim të tregut. Dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe në fund, dhe mos harrojmë, dhe të gjithë ju këtu prezantuar ato si biznesmen, biznesi mund të thyejë pengesën, por qeveria është ajo që eliminon të pengesën. Faleminderit. Një prezantim ekselent me shifrat e ilustruar, sidomos më pëlqeu e fundit, pjesa e fundit që biznesi mund ndërtoj të thyej barierat dhe unë kam qenë në Kazakistan në javën që kaloi dhe më kujtohet, do të citoj atë zoti kur tha nga qeveria kazake Kazakistan që audienca ne gjithmonë vendosim ekonominë të parën, politikën të dytën, por ajo nevojitet në këtë moment të kohët për një rritje ne duhet një rritje përfshirëse ku integrimi është një mjet dhe kjo prandaj çfarë Jolanda theksoi, faleminderit pra që na vot në dukje qytetarët dhe incentivat e tyre, fuqizimin e tyre dhe një herë citoj ato që kanë inflot që është vërtet mjaft çuditërsor për këtë rajon. Kjo citoj gjithashtu nga shifrat nga 2010-2018, shifrat të cilët ishin mjaft çuditërsor 0,5 për tregti që ishte 0,9. Pra një herazi që ajo theksoi dhe vurin duke që 2020-ën që ishte 14,9 që do të ishte pra një rritje krahasuar me pra unë mendoj që të shkojë dhe ndërtim pozitiv, sikurse ju shprehen nga ju këtu ku promovohet integrimi. Dhe unë tani citoj doktorin Haki Shatri, ish ministër i Republikës Kosovës, zoti Shatri, lindur në Tumak të Kosovës, u gradua nga Fakulteti i Ekonomisë të Universitetin e Prishtinës për të diplomuar dhe kryu studimet pas universitare në Fakultetin e Ekonomisë të Universitetit të Zagrebit të Kroacisë. Mbas fitimit të PhD-s nga Universiteti Europian i Tiranës, ai kreu studime në Institutin për dhe njërazi është një think tank pra në Kosovë që operon qysh nga 95. Zoti Shatri ishte antar i Asamblesë së Kosovës për 5 dhe Ministri i Ekonomisë dhe Financave në qeverisjen e Kosovës nga 2004-2007. Ai tashmë shërben si një këshilltar i kryeministrit të Kosovës, sikurse shikoni nga të dhënat apo të biografisë, ai ka kryer shumë gjëra integruese brenda rajonit evropian dhe shpresoj që përvoja e tij mund të flasë shumë. Atëherë zotëri, fjala është e juaj. Përshëndetje për panelin, përshëndetje për gjithë pjesëmarrësit në këtë sesion pune. Është nder për mua që më japet rasti të prezantoj disa mendime që kam lidhur me ndërmarrësinë dhe ndërtimin e paqes mes njerëzve dhe bukujve. Meqense se këtu po shoh plot njerëz që nuk janë të regionit të Evropës Juglindore, e konsideroj të nevojshme që me pak fjalë të jap një pasqyrë të shkurt të ecurisë së Kosovës deri në ditën e sotme për të pas më të qartë situatën ekonomike dhe gjendjen për të ndërtu një zhvillim ekonomik dhe ndërmarrësi pa pengesa. Si dihet Kosova me shpërbërjen e ish Jugosllavisë në fillim të vitit 90, për dallim nga njësitë tjera federale, ju suprimu autonominë
represive, populli i Kosovës, i cili në përbërje nacionale është 80% shqiptar, pra sikur që janë shqiptarët e Shqipërisë, nuk u përgjegjë me dhunë, për e proklamoj një politikë paqësore, duke tentuar që përmes saj të bind edhe kundërshtarët politik edhe botën që jepi për paqë dhe dëshirojmë që të ardhmen ta ndërtojmë mbi bazat e paqës. Kjo si duket u keq kuptu nga pala kundërshtare, u kuptu si një mosguxim për veprim, por nuk doli ashtu. Fatmirësisht intervenoi Bashkia Ndërkombëtare dhe në vitin 1999 Kosova u shlirua dhe u vunën administrimin e Kombeve të Bashkuara që jetë si periudha e ulmikut. Në këtë periudhë Kosova filloi rindërtimin, cilin pas një shkatrimi pothuaj fundamental të ekonomive familjare, të bizneseve, të ekonomisë në tërësi, për 2 vitet e para u ringjall dhe filloi me zhvillimin ekonomik. Po ashtu, në administrimin e ulmikut fillum edhe fazën e tranzicionit, i cili ka fillu në krahasim me vende tjera për gati 10 vite ma vonë, sepse nuk kemi pas mundësi me fillu në kushtet e okupimit. Ky tranzicion u zhvillu në fushën e legjislaturës, pra kemi fillu me nxjerr ligje të cilat janë kompatibile me ligjet e Bashkimit Evropian, kemi fillu me privatizimin dhe paralelisht me këtë është krijuar mundësia që të regjistrohen dhe të funksionojnë ndërmarrjet private, pra sektori privat ju hap fryma për të vepruar dhe për të ndikuar në zhvillimin ekonomik. Në vitin 2008 Kosova ka shpall pavarësinë dhe për pak muaj ma vonë e ka aprovu, e ka nxjerrë edhe kushtetutën e vet. Me këtë kushtetutë, ekonomia e Kosovës bazohet, pra është e garantuar që të jetë ekonomi e tregut të lirë dhe e konkurrencës së lirë. Kjo është bazamenti i kushtetutës në kuptimin në aspektin e zhvillimit ekonomik. Por, për shkak të rrethonave socio-ekonomike, të cilat I kemi trashëguar, interes edhe kujdes I veçantë bëhet për kategorinë sociale me nevojë. Kjo përmend këtu vetëm se në atë periudhë, sipas të dhënave të Bankës Botërore, në Kosovë ka pas 49% të popullsisë në varfëri. Pra ka qenë një varfëri shumë e theksuar në vitet e pas luftës, e cila është zvogëluar, por aktualisht është tepër e lartë dhe sillet në rreth 30%. Konsiderojmë po ashtu në pajtim me përcaktimet e kushtetutës se sektori privat është promotor I zhvillimit ekonomik dhe I mirëqenies sociale, sepse ofron mundësi për zhvillim, për punësim dhe për mirëqenie të popullsisë. Tash Kosova ka një regjim tregtar bilateral që favorizon tregtinë e lirë. Po them me një kusht, vetëm me një përjashtim, qoftë se dikush të jetë interesuar me pyet këtë kusht dhe këtë përjashtim, unë jam I gatshëm të përgjigjem. Kjo është dhënia toks 100% të mollave të Serbisë dhe Bosnjës së Hercegovinës. Kosova është e orientuar në realizimin e agjendës evropiane, pra për integrime euroatlantike. Strategjia kombëtare e zhvillimit, e cila është për periudhën 2016-2021, ka përcaktuar prioritetet e larta, por ka identifikuar edhe pengesat për realizimin e tyre. Pra, zhvillimi I qëndrueshëm, rritja e mirëqenies dhe punësimi janë prioritetet e strategjisë sonë zhvillimore. Aktualisht, ekonomia e Kosovës karakterizohet me një trend pozitiv në rritje. Norma vjetore e rritjes në 3 vitet e fundit sillet mbi 4%, që sipas të dhënave që kemi marrë nga Banka Botërore është norma më e lartë e rritjes së GDP-së në vendet e rajonit, pra të Evropës Juglindore. Kosova ka një stabilitet buxhetor, edhe pse ka një buxhet mjaft të vogël, me vëllim të vogël, në rreth kufit e shpenzime janë 2 miliardë 400 milion,
rëndësishëm për ekonominë e Kosovës janë remitancat, të cilat vijnë si të hyra nga diaspora e Kosovës në vendin tonë e ato kapin shumë në mbi 800 milion euro në vit. Pra janë i 10% e GDP-s remitancat që vijnë nga diaspora. Diaspora kosovare është e madhe, mbi 25% e popullsisë Kosovës që jetojnë jashtë. Kur flas për diasporën më tre të 50 viteve të fundit të këndej, nuk flas për vitet e mëhershme, por këta njerëz që punojnë jashtë janë një shembull i mirë se bashkëpunimi edhe njerëzit e Kosovës janë shumë korrekt në bashkëpunim aty ku jepet mundësia për të jetu dhe për të punu dhe për të fitu me nder dhe për të mbajtur familjet e tyre. Pra, ky relacion e ndihmon shumë dhe në periudhat e rënda për Kosovën, diaspora ka qenë faktori kyç i mbijetesës së popullit të Kosovës. Investimet e huaja direkte janë në nivel të ulët dhe mendojmë se ka nevojë që të rriten, por duhet që institucionet e Kosovës të krijojnë kushte për të rrjeqen më intensive të investimeve. Në Kosovë operojnë rreth 61.000 ndërmarrje private, vogla, të mesme dhe të mëdha. Prej tyre ka rreth 5.000 të cilat janë me kapital të përzier ose me kapital të jashtëm. Pra na jemi një shembull i mirë që bashkëpunimi ekonomik shihet edhe në relacionet me bashkëpunimin me jashtë, pra me faktorët me kapitalin e jashtëm. Kemi kriju politika fiskale shumë të favorshme. Të gjitha format e tatimeve që i bëhen ekonomisë sillen prej 0 deri në 10%. Tatimi në fitim maksimalisht është 10%. Me të drejtë që investitori jashtëm të bëhet fitimin në vendin anë. Tatimet tjera sillen prej 0 ku ka lehtësira në furnizim me teknologji, me lån të parë, me gjysmëprodukte, kurse norma më e lartë e tatimit është 10% edhe e doganave po ashtu për vendet edhe për mollat e luksit. Konsideroj që ndërmarrësia në Kosovë ka prioritete të rregulluara edhe hapësinë mirë të krijuar nga infrastruktura ligjore. Mirë po ka edhe pengesa të cilat i dalin para vetvetes. Një ndër pengesat e para është edhe mos liberalizimi i vizave, i cili i sjell në pozitë shumë të keqe ndërmarrësit tonë kur duhet të udhtojnë jashtë për të bërë një kontratë pune ose një marrëdhënie bilaterale. Po ashtu e konsiderojmë pengesë edhe disa dëmsi tona të brendshme, siç janë korrupsioni, ekonomia informale, mos respektimi studimit të rendit të ligjit. Por edhe bizneset i kanë disa dëmsi të veta. Unë të përmend këtu vetëm timin e raporteve paqësore me individ që në kushtet e një varfërie punëdhënësi e keq trajton në rastet shumëta punëmarrësin duke detyruar me elementin ose në veprimet që janë as morale as të ligjshme. Faleminderit për vëmendjen dhe jam i gatshëm për të pyetje. Faleminderit shumë për profesorin, për dashurinë e tij thotë që e ka për Kosovën dhe tashmë dha një prezantim të detajuar se çfarë Kosova pra ka për të ndarë për sa i takon zhvillimin në rajonin e Ballkanit, të një ekonomie që rritet, pra ku vendet në zhvillim mund të ndjekin shembujt e mëparshëm. Dhe vërtet u habita nga fakti që profesori më tha që 25% e njerëzve të Kosovës jetojnë jashtë dhe aktualisht ato i kontrollojnë ekonomisë tyre, jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajonin në përgjithësi. Dhe mos harroni që pra do të ndodhi brenda që ndodhi midis i tek Kosova është një paraj dhe një para mund të shprehet edhe me rajonet e tjera, pra shpërndahet në rajonet e tjera të Ballkanit. Dhe me këtë gjë unë ju falenderoj të gjithë panelistët për dhënien të shkëlqyer të ato patën dhe të dhënat e detajuara dhe nga kjo
Atëherë jepni një raund duar tërkitjes sot panelistëve. Duke thënë këtë, besoj që ju jap mundësi ju që të drejtoni dhe pyetje dhe do të mirja pyetjet apo rekomandimet për sa kohë që drejtohen direkt speakerët tonë të nderuar dhe jo mua. Pse jo? Pse jo? Why not? Even for you. Ndonjë nga audienca që do të kërkonte zonjat së pari dhe cili i adresoheni, thotë Investitoreve, vin nga Kosova, komuna e Paqes, e cila dhe përfaqësoi një shoqat jo qeveritare për 20 vite me radhë mënyre gjatë luftës edhe pas luftës, në risocializim të grave dhe të rive të fëmijëve, po njëkohësisht jam edhe ambasadore e Paqes këtë vit dhe kryetare e Këshillit për Feje. Domethënë, unë po mendoj që ndoshta pyetja apo edhe me bëni një përmbledhje të shkurt rreth Paqes, ku Paqa mas shumë të vjen prej asaj që ne do të bëjmë zhvillim ekonomik për mos t'i kemë probleme tjera. Ne në komunën tonë, do me folë për punën teme që me vitin dhe radhë, se gjithë herë ku është dhuna në familja, apo me ato programet cilat merremi, ndërtimin edhe të shtëpive të grave cilat janë edhe të veja dhe e dim që problemet pas luftës që ka ndodhur në Kosovë, kështu mendoj që duhet të bëjmë diçka tek zhvillimi ekonomik, ma shumë, për me zbut të gjitha problemat tjera që i kemi në shoqëri. Edhe kisha dhe folë shumë, po s'pes gjas ma shumë sepse ne jemi aty për me bo zhvillim ekonomik, po njëkohësisht gjithë herë rreth Paqes, po im Paqe, me zhvillim ekonomik. Faleminderit. Madam, is there any questions in terms of accept the comment? No? It's a comment. Okay. Directed as a comment. So, I besoj se është fokusuar më shumë në zhvillimet ekonomike, thot, në rajonin e Kosovës, si një ambasadore e paqes, thot, me fokusim kryesor në fitimin e paqes përmes zhvillimit ekonomik, thot, me sa e kuptova. Po ndonjë pyetje, thot, okay. Lilaçe, I have a comment with you. Jo pyetje, thot, me ju. A më lejohet, thot, të komendi? Zakonisht ekonomistët që vinë nga shkollat angleze e këtë ekonomisë, vinë këtu në Ballkan dhe nuk e dinë që luftrat dhe revolucionet këtu prekin më thellë pra çështje politike të cilat tashmë janë aty, ekzistojnë apo dhe janë stabilizuar, siç janë prona dhe prona këtu akoma e drejta e pronës nuk është zgjidhur pra në nivel dhe së dyti pra në nivel dhe së dyti burime të mjeteve financiare. Pra pyetja ime do të shkoj me zotin Malaj, i cili ka qenë një politik bërës dhe tashmë është mësimdhënës i politikat njerëzi. Ne kemi një problem, thot, në Shqipëri, thot, me jashtë. Le të themi që në nivel akademik të politikanëve, po ulet pra niveli akademik i politikë. Akademikët po largohen nga politik bërja dhe politik vendimarrja. Dhe nëse ju dëgjoni që çfarë tha Milton Friedman dhe Fernando de Soto tashmë, ju do të shikoni që ajo që unë insistoj nëse të dija, në që ligjit, në zbatimin e ligjit, para privatizimit, dhe ne nuk e bëm këtë, pra në Shqipëri, dhe së dyti, Fernando de Soto shprehet që vendet të botës së tretë, ne jemi bota e tretë, ekonomitë botës së tretë. Ai jep një recetë se si të zhvillohen dhe ai ofron atyre që të stabilizojnë pronën. Pra prona e stabilizuar është çështje politike dhe çështjet politike nuk mund të ndahen nga bërja e politik bërë. Pra politik bërja nga vendosja e paqes midis qeverisë dhe vendosje së paqes midis sipërmarrësve dhe pronarëve. Faleminderit.
Faleminderit I dashur miku im dhe sepse Nobelisti I fundit në ekonomi ndau me ne thot dhe për të shkaluar pra nga ekonomia makro në ekonominë e vërtet, pra atë ekonominë njerëzore të njerëzve. Ne nuk kemi një formulë magjike thot për shumë probleme që u paraqitën këtu dhe në rajonin ton, por ne dim se si ta përmirësojmë situatën sociale në vendin ton dhe në rajonin ton. Mënyra më e mirë është nga qeverisja e mirë. Dhe me këte unë do të theksoja 2 ose 3 element kyç. E para sundimi I ligjit. Pra në këtë të drejtat e pronësisë dhe e kat pra një administrim publik excellent për sa I takon çështjeve sociale, ne duhet kemi një vizion të qartë se si të ofrojmë kohezionin social dhe solidaritetin. Dhe kjo është mjaft kritike sepse në pabarazit që rriten në nivel kritik në këtë kohë, ju e dini, thjesht 26 bilioner kanë një pasuri që është 3.5 pra bilion për njerëzit në botë. Pra po ju them, do në zotërojnë sa për 3.5 bilion njerëz. Do të shoja, thot dhe Milton Friedman, thot që u shpreh. Mund të lejoj dhe një pyetje, thot, nëse ka dikush dhe një pyetje direkte që drejtohet bankës, profesoreshës bankës, po kështu Hazra që është dhe ajo ka të dhënat për sa I takon përfshirje sociale, biset mjaft të rëndësishme, pra keni ndonjë pyetje tjetër? Ju lutem, po. Faleminderit. Unë fola për tregtinë e lirë, pra ju e përmendët tregtia dhe paqja, dhe unë do të pyesja kolegët nga Kosova për këtë që quhet tregtia, pra midis Kosovës dhe Serbisë dhe Kosovës dhe Bosnjë-Hercegovinës. Thjesht për të shpjeguar njerëzve që e vinë jashtë rajonit, arsyen kryesore pse provut pra këtë taksë në politik, pra në rajon, pra pse e aprovut të taksë, kush do të si gjë politike, pra si pyetje politike. Qytetarët e Kosovës nuk
por me vënien e taks në mallat që vinë nga Serbia dhe Kosova. Dhe kjo do të ndodhë gjithnjë derisa nuk e vënë një qendrim Serbia dhe pjesërisht Bosna ndaj shtetit të Kosovës. Ladies and gentlemen, with this we are going to conclude the session. We are just going to say last words of the session. Whatever the region has gone through, the past is gone. The present is what we are all working for, and the future looks promising and bright. Thank you for the coming here, and big round of applause to the audience, please.